Dika ende mban shpresa për një mrekulli shpëtimi të më të dashurve që akoma i rezultojnë të zhdukur. Por shumë, nga ta, tashmë nuk e besojnë se ka jetë brenda grmadhave 10 dit nga tërmeti më vdekje prurës që goditi Turqin dhe Sirin veri perindimora. Kret që ka duan dy vlezrit që erdhen nga Holanda pas tërmetit për nënën e tyre është gjetja i shtrave të saj. Ne jemi duke pritur për nënën time, ajo është ende atje. Prej 90 ditësh kemi fjetur në shkollë, ngritëm një çadër dhe presim ta nxjerrim jashtë që të largohemi. A është e mundur që ne të largohemi pa të? Nuk është e mundur. Duhet ta nxjerrim jashtë dhe ta varrosim. Por e ulur pranzjarit mes rënujave të plurohsura, Hatice Karabiber beson se niprit e saj ende mund t'jenë gjallë, ndonse nuk dëgjon zërat e tyre. Allahu e di më së miri, ai është i vetmi që mund të shpëtoj jetën e tyre. Ne nuk e dim, ata thonë se kanë vdekur, po ne nuk jemi të sigurt. Pati edhe nga ata që në rënuaja kërkuan gjësande me vlerë, dokumenta apo thjesht kujtimet e një jetë që u zhduk brenda pak sekundash si pasojë dridhjes masive prej 7.8 shkallësh. Ne nuk mund ta lëmë shtëpinë tonë këtu. Ajo është plot me gjëra. Ka grabetës që po marrin gjërat nga shtëpitë. Numri të vdekurve nga fatkeqësia që goditi Turqinë dhe Sirinë arriti në 41.000 të njëjtën.